Gjykata apelit me juridikcion të përgjishëm ka liruar nga qelia Dritan Godxajnë të arestuar për logaritë të përgurit specialit të Kosovës. Godxaj akuzohi për kryen e veprave penale, friksimi gjatë procedurës penale dhe pengimi zyrtarit në kryen e detyrave zyrtare, por gjyshtari apelit Gerti Shala ka rëzduar vendimin e shkallës së parë, duke refëzuar këshu edhe kërkesën për ekstradim të ish luftotarit u shtrisë qërimtare të Kosovës. Në seancën e së martës, avokatot mbrojtës kundështuan ekstradimin, me argumentin se prokuroria speciale ka kryer disa shkelje në urdhëra resin e firmosur për Goxhajn. Si pas palës mbrojtëse, mungon një kërkes ekstradimi nga e Dresis të Kosovës, si dhe fakti që Goxhaj do të duhet të dëpërtojt më pas në Holandë, shtetë me të cilin Shqipëria nuk ka një marveshje ekstradimi, po kështu publikimin e rritës sociale i emrave të disa personave, kushtë do qofshin ata, nuk përbëmve për penale, por edhe fakti që gjykata speciale në hagë ka karakter politikë. Goxha ju arestua në kori të këti viti pas akuzave nga Prokurirët Speciale se mantë një postimi në rritin social Facebook, dyshojë se zbuloj informacion të mbrojtur për dëshmitarët duke publikuar emra dhe adresat e banimit.